Përpara se mund të mbushet një enti, duhet ta zbrazësh atë. Zemra është si një enë. Ai është pikërisht froni I Allahut. S'mund të shpresoj të mbushet me dashuri për Zotin, për sa kohë është të mbushur fund e krye me gjithçka tjetër përveç ti. Të zbrazësh enën nuk do të thotë të mos duash krijesat e tjera. Përkundrazi, do të thotë të duash ashtu siç ka projektuar krijuesi për të dashur. Por fatkeqësisht jetojmë në një botë të përkohshme dhe lidhemi më shumë me gjërat e përkohshme. Lidhemi aq shumë saqë mendojmë që pa to nuk jetojmë dot. Nëse do I humbasim ato, ne do shkatroheshim. Pra në vend që ta lidhim zemrën me dashurinë parsore, që është burimi I çdo dashurie dhe me atë që është I përjetshmi, zemrën ne lidhim me gjëra objektive, me gjëra të rreme, siç është paraja, pozita, njerëzit, kënaqësitë fizike. Kjo përpjekje për të zbrazur këtë enë është përpjekja më e madhe jetës së kësaj bote, është thelbi teuhidit. Në qovë se bëjmë një analizë, do shojmë që 5 shtyllat e islamit na e mundëson një shkëputje të tjelë. Shehadeti, deklarimi I besimit, është shprehje verbale asaj shkëputje që ne synojmë të arrim që I vetmi burim dashurie, mbështetje, e ndime është vetëm kryuese. Namazi, 5 herë në ditë në shkëpusin nga kjo botë toksore, ne përqëndrohemi të kryuesi, 5 herë në ditë në shkëputmi nga çdo gjë që bëjmë dhe I drejtohemi Zotit. Njeriu në qovë su përmbahet 5 kove të namazit, a I s'ka shumë gjasa që të lidhet me këto botë. Kushti tretë, agjërimin. Agjërimin në aspektin leksikor do të thotë shkëputje. Duke përmbajtur trupin, ne fisnikërojmë, pastrojmë, lartësojmë shpirtin tonë. Nëpërmjet agjërimit ne shkëputemi prej nevojave, dëshirave dhe kënaqësive tona fizike. Zekati. Zekati është shkëputje nga pasuria, që ne zotrojmë duke dhuruar atë për hir të Allahut, duke dhënë atë çka ne kemi. Ne prishim lidhje që kemi krijuar me pasurinë. Dhe haxhi, haxhi është një nga veprat më të plota dhe më të thella të shkëputjes. Pelegrini lë pas çdo gjë dhe niset për rrugë, lë pas familjen, shtëpinë, rrobat e shtrenjta, duke mbajtur veshur vetëm dy copa pëlhore. Gjatë këtij adhurimi, Zoti me mëshirën dhe urtësinë e tij na tregon të shkëputemi prej lidhjes së fortë që krijojmë me gjërat e kësaj bote, por na tregon edhe mënyrën se si ta bëjmë një shkëputje të tillë. Gjatë këtij adhurimi, Zoti me mëshirën dhe urtësinë e Tij na tregon të shkëputemi prej lidhjes së fortë që krijojmë me gjërat e kësaj bote, por na tregon edhe mënyrën se si ta bëjmë një gjë të tillë. Nuk duhet të harrojmë që një besimtar I takon të bëjë një jetë të ekuilibruar midis kësaj dynjaje dhe botës së tjetër ahiretit. Ashtu siç Allahu na mëson në Kur'an, dhe ashtu siç ne bëjmë një dua në çdo kohë të namazit, e cila është Rabbena atina fi dunya hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina adhaban nar. Pra një besimtar duhet të kërkojë të mirat në këtë botë edhe në botën tjetër dhe t'i kërkojë Allahut që ta mbrojë nga zjarri I xhehenemit. Nuk duhet të harrojmë që kjo botë është një vend sprove. Kjo botë është vendi ku ne do mbjellim. Kjo botë është vendi në të cilat përfitimet e saj do shikojmë në botën tjetër. Pra besimtari duhet që edhe në këtë botë ta kërkojë riskun e tij, por duhet të bëjë kujdes që dashuria personore duhet të jetë për krijuesin. Profeti alayhiselam ka thënë, Islami erdhi si diçka e huaj dhe do të kthehet prapë tillë. Prandaj jepu për gëzim të huajve. Duke qenë të huaj dhe udhëtar për këtë botë, ne mund të jetojmë në të, por pa u bërë një me të. Është pikërisht kjo shkëputje, nëpërmjet të cilës ne mund të zbrazim enën e zemrës, për ta bërë të gatshme për atë që ushqen dhe që jep jetë asaj. Duke e zbrazur zemrën, ne e përgatisim atë për burimin e ushqimit e të mbushjes së vërtet prapë për Zotin.